Bulgaria beson se Macedonia e Veriu do të bëhet antare fuqiplot e Bashkimit Evropian në bazë të kontributit vetanak, thot kryeparlamentari Bulgar Rosen Zheljaskov në intervistën për median bullgare BGNES. Vlerësojmë se do të përmbushim kushtet për antarësim dhe nuk duhet të humbim kohë, për shkak se kjo mund të shndrohet në skepticizëm. U duhen akte të shpejta dhe definitivisht. Vendime pa kërkuar shkaqet jashtë tyre. Shumë e rëndësishme është që shkaqet, qëllimet dhe sukseset të jenë të tyre. Ndryshe në kuadrë të shënimit të ditës së iluministëve mbar Slav Shon Kirilit dhe Metodit, krye parlamentari bulgar Zheljaskov dhe homologu i tij nga Maqedonia e Veriut Tala Xhaferi bashkërisht vendosën kurora me lule para pllakës përkujtimore bulgare dhe maqedonase në bazilikën Santa Maria Maggiore. Zheljaskov ka teksuar se për Bulgarin i rëndësishëm është kushti vendosur nga Komisioni Evropian për ndryshimet kushtetuese, me të cilat si shtuhet në intervistë, bullgarët duhet të futen si popull shtetformues në kushtetutën e Maqedonisë së Veriut është parakusht absolut për nisjet të negociatave. Nuk është që është djupalëshe, është kusht i vendosur dhe evidentuar në kusht e për nisjet të negociatave që ndiqet nga Komisioni Evropian. Kushtet i ka vendosur Komisioni Evropian dhe për ne me rëndësi është që të plotsojnë pas i lidhen me të drejtate Bulgarave në Republikën e Macedonisë Veriut. Javën e kaluar u a shpërsua retorika në relacionin në Shkup Sofje pasi Kryeministri Koachevski në pjalimin e ti në kshilin e Evropës në Rekjavik më 17 maj tha se diskursi që Bulgaria shfritzon dhe i maqdonisë së veriut është ingjashëm me atët të Federatës Rusë ndaj Ukrajinës. Retorika për e ashpër e Koachevskit erdi si përgjigje ndaj përfasuesis Bulgare në këtë samit Iliana Jotovas e sile kishte akuzuar për shkelje sistematiket e të, të drejtave të Bulgarve në maqdonin e veriut.